duhet ndeshjen sot. Shumë të lumtur. E prisë që Shqipëria të fitonte apo të merrte një parazim? Të drejtën prishin fitoren. Sa urzit? Shkënjuan këtë pjesë. Si e përshkruan këto rrugtim të Shqipërisë deri në këtë ndeshje të shumë madhe për Shqipërinë? Rëndi ka se Shqipja apo merë fluturimi tani? Me kë ndoqe këtë ndeshje? Me kë ndoqe? Me kë ndoqe? Me kalamajt, me familjen, me shërqirin. Jurën fitoren. Bukur se të ndjekë është Shqipëri në fan zonë së bashku me familjen dhe ju vetëm. Dhe sa kemi tifos të vegjël, quna si ju duke ndesha me Shqipëri? Qka? Si ju duke ndesha me Shqipëri? Shumë super! O duke me fitu në! Si ju duke ndeshja sot? Në ardhëm për Italijës! Sot me këshiloje këto, bravo Shqipëria! Të pëlqeu? Na im nga Kosova! Të pëlqeu ndeshja sot? Qysh? Të pëlqeu ndeshja sot? Shumë. A prisje që sot Shqipëria të merrte 3 pikë dhe jo 1? Prita 3 pikë, po. Vërtet preka, po mirë është edhe 1, mirë, për moment mirë është, kemi shansë alo. Faleminderit, apo të pëlqen fan zonë këtu? Shumë mirë. Faleminderit. Shumë mirë. Ka të pëlqen mirë, faleminderit.